Vitamina K, rëndësia dhe ushqimet ku mund të gjejmë atë. Vitamina K kryen njësër funksionesh të cilat e bëjnë të domosdoshme për organizmin e njeriut. Ajo nuk duhet të mungoj asnjëherë në ushqimet që konsumojmë pasi ndikon direkt në mbrojtjen e kockave në koagulimin e gjakut dhe kalcifikimin e enve të gjakut. Por për çfarë është e dobishme? Vitamina K ndihmon në procesin e koagulimit të gjakut. Ajo është e domosdoshme në rastin e plagëve në lëkur. Për të parandaluar gjakderdhjen e tepërt, vitamina K ndihmon në koagulimin e gjakut, duke hyrë në veprim me disa enzima të cilat bëjnë të mundur trashjen e gjakut dhe ndalimin e hemoragjisë. Vitamina K mbron kockat nga frakturat. Kur zhvuan nga mungesa e vitaminës K është i rrezikuar nga frakturat e kockave, veçanërisht grat në moshën e menopauzës. Vitamina K bllokon formimin osteoklateve të tepërta që liza kockore të cilat janë përgjegjëse për demineralizimin e kockës. Ajo fikson proteinat në sistemin kockor dhe forcon indet. Kur kalciumi akumulohet në brendësi të arterieve, ato forcohen. Vitamina K është përgjegjëse për stimulimin e proteinës matrix GLA, e cila pengon formimin e kristaleve në enët e gjakut. Shumë i rëndësishëm është edhe funksioni antioksidues, sidomos në favor të qelizave nervore, vitamina K ul nivelet e inflamacionit në organizëm dhe mbron trurin dhe sistemi nervor në tërësi. Tek të porsa lindur i vitamina K rekomandohet në rastet e hemoragjisë dhe parandalim të problemeve që lidhen me traumat gjatë lindjes. Ushqimet e pasura me vitamin K. Vitamina K prodhohet edhe nga industria farmaceutike në trajt pikash të cilat përdoren nga personat që kanë deficit të saj. Megjithatë, mjekët rekomandojnë një dietë ushqimore të pasur me vitamin K në formën e saj natyrale. Ndër ushqimet më të pasura me këtë vitamin njihen perimet me gjethe jeshile të tilla si spinaqi, lakrat, lule lakra, por edhe bizelet dhe shpargujt. Sasi të mjaftueshme mund të gjejmë edhe tek fasulet dhe bathët në tërësi. Ushqime si soja, ullinjt, mishi, drithrat, qumështi dhe derivatet e ti kanë sasi më të vogla, por të rekomandueshme për konsum për ata që vuajnë nga mungesa e kësaj vitamine.